Hello, goca, doja t'ju njoftoja që produktet e Aya Skincare janë me 35% ulje. Kështu që nxitoni për Black Friday të bëni porositë tuaja, pasi shumë shpejt mund të bëhen sold out. Doja t'ju njoftoja pikërisht për këto super ulje që po bëhen nga Aya, që mund të përfitoni produktet më të vlerësuara nga revista të ndryshme prestigjioze. Kanë fituar çmime të ndryshme pikërisht për cilësinë që kanë, që kanë fantastike. Ja dhe vitamina C, kjo është e preferuara nga të gjitha, por dhe retinoli ka bërë punën e vet. Dhe larsat, mos harroni larsat, 35% ulje. Kështu që nxitoni për Black Friday të bëni porositë tuaja, pasi shumë shpejt mund të bëhen sold out. Doja t'ju njoftoja pikërisht për këto super ulje që po bëhen nga Aya, që mund të përfitoni produktet më të vlerësuara nga revista të ndryshme prestigjioze. Kanë fituar çmime të ndryshme pikërisht për cilësinë që kanë, që kanë fantastike. Ja dhe vitamina C, kjo është e preferuara nga të gjitha, por dhe retinoli ka bërë punën e vet. Dhe larsat, mos harroni larsat, janë me 35% ulje. Kështu që nxitoni për Black Friday të bëni porositë tuaja, pasi shumë shpejt mund të bëhen sold out. Doja t'ju njoftoja pikërisht për këto super ulje që po bëhen nga Aya, që mund të përfitoni produktet më të vlerësuara nga revista të ndryshme prestigjioze. Kanë fituar çmime të ndryshme pikërisht për cilësinë që kanë, që kanë fantastike. Ja dhe vitamina C, kjo është e preferuara nga të gjitha, por dhe retinoli ka bërë punën e vet. Dhe larsat, mos harroni larsat. Për të rejat më të fundit nga politika, bota, sporti, showbizi, horoskopi, mjekësi, automjete, dokumentare, çështje sociale, na ndiqni duke bërë subscribe. Ne do ju ofrojmë një gamë të gjerë informacionesh. Faleminderit nga stafi i Personazh.